kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama fosë në rast fitore në zgjedhjet e 28 qershorit, qeveria e tij do të rivendos marrëdhëniet me FMN-n. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zoti Rama flet për objektivat e tij në 100 ditët e para të qeverisjes dhe komenton për esurinë e procesit parazgjedhor. Me zotin Rama bisedoi korrespondenti në Tiranë Armand Mero. Zotë Rama, pak ditë ka ngelur nga dita e votimit e 28 qershorit. Ju keni zhvilluar takime të shumta, keni shpalosur edhe programin tuaj, i cili tashmë dihet përbëhet nga 7 pika që fillojnë punësimi, bujqësia, shëndetësia, ambienti, kohezioni social. Por është shpesh e përdorur kjo formulë që një qeveri prezanton edhe një program 100 ditor. Në 100 ditët e para të qeverisjes tuaj, nëse ju do të fitoni, cilat do të jenë ndërhyrjet kryesore? Në 100 ditët e para do jenë të gjitha të fokusuara tek plani i një masave për reformimin e qeverisjes, për të krijuar kushtet që makina e qeverisë të vijet në lëvizje dhe njëkohësisht të nështrohet një remont i kapital për të ndërhyrë dhe për operacione radikale të atilla që do të lejojnë që institucionet tona qendrore, si edhe agjencitë shtetërore, të fillojnë të përgatiten për të përballuar të gjitha ekzigjencat e programit tonë dhe në ndërkohë ne të hymë një proces modernizimi të shtetit shqiptar duke modernizuar për s'pari pushtetin ekzekutiv shqiptar për t'i dhënë mundësi njerëzve që të shërbehen më mirë dhe nga në tjetër që shteti të filloj të funksionoj si një shteti gjithë qytetarëve dhe jo si shteti pushtetarëve. Jo si një shtet i cili kthehet në një instrument në duart e pushtetarëve që përdorin dhe abuzojnë për qëllimet e tyre me mësuesit, me mjetet, me nëpunësit, duke i kthyer deri edhe si që kemi parë së fundi në kope për mitingjet elektorale të Partisë Pushtet. Zoti Rama, duke mbetur në një plan ekonomik, ju keni planuar dhe keni deklaruar se Shqipëria tashmë është prekur nga kriza globale. Cilat do jenë ato ndërhyrje për të minimizuar efektet e kësaj krize? Sepse keni kritikuar qeverinë që nuk po bën asgjë në këtë drejtim. Ne do të rihapim më njëherë negociatat, do të nënshkruajmë programin me Fondin Monetar Ndërkombëtar. E kështu do t'i krijojmë Shqipërisë mundësinë që të ketë akses në fondin e ndihmës që kalon përmes Fondit Monetar Ndërkombëtar për vendet që duhet të përballen me pasojat e krizës ekonomike globale, krizë që ka prekur drejt për drejt edhe sipërmarrjen shqiptare dhe ekonominë familjare të shqiptarëve, duke prekur drejt për drejt edhe një nga burimet kryesore të ekonomisë sonë që janë kursimet e emigrantëve dhe dërgesat e tyre në Shqipëri. Zotë Rama, ju keni ndryshuar fort në programin tuaj edhe çështjes së mjedisit, madje keni deklaruar edhe se mjaft investime, disa investime në Shqipëri janë bërë me një teknologji jo bashkohore ta që ndodhë mjedisin. Duke patur parasysh se këto investime janë përkthyer në parku energjetik me erë, në tetë qyveguri apo në 5 fabrika çimentoje. Kjo nuk kupton ndërhyrje të qeverisë suaj përgjithësinë e këtyre investimeve. Ne do të jemi më shumë se sa të hapur për të gjitha idet dhe për të gjitha investimet e sipërmarrësve tuaj në Shqipëri, por në asnjë mënyrë ne nuk do të lejojmë që Shqipëria të bëhet vendi ku shkarkojnë të gjitha rrangallat e Evropës që praktikisht konsiderohen të papranueshme për standardet mjedisore në Europë, sepse shëndeti i fëmijëve tanë nuk është më pak i rëndësishëm se shëndeti i fëmijëve të Bashkimit Evropian, sepse shëndeti i moshuarve tanë nuk është më pak i rëndësishëm se shëndeti i moshuarve të Bashkimit Evropian. Ne do të ndërtojmë një standard të ri monitorimi të gjitha këtyre investimeve për të garantuar zbatimin e kontratave ashtu siç ato janë në letër. Për muaj të tërë Partia Socialiste ka këngullur dhe ka ngritur zërin për çështjen e kartave të identitetit. Ma mund të themi se Shqipëria po hyn në një proces të rregullt
dhe me rregullat e barabarta loje. Do të shohim ditën e zgjedhjes të zhvillohet, por para se sa ajo të zhvillohet, ne i kemi të gjitha arsyet për të thënë se këto zgjedhje nuk janë ato që meritonin shqiptarët këtë herë, kur për e të parë në historinë e pluralizmit, qeveria pati të gjithë kohën dispozicion për të jetësuar një kod të ri elektoral, konsensusin për cilin e mori jo në minutën e fundit siç të bërë tradita, por thuese një vit më parë. Këto zgjedhje duhet ishin të parë zgjedhje standardeve realisht europiane në Shqipëri dhe ishin të gjitha kushtet për ta mundësuar këtë. Por qeveria, e cila ka një pafësi e papërgjegjshmëri proverbiale, po ndërkohë është edhe shprehje një kulture demokratike të mangët, nuk arriti dot që të jetësonte një plan që të mundësonte për çdo shqiptar shqiptare që të kishte mundësinë të votonte dhe që ta bënte këtë me dokumenta të besueshëm. Kjo do të thotë se në rast se sot ne kemi një numër aplikimi për kartën e identiteti që i ka kaluar 1 milionët, nuk ka arsye pse të kishim një numër njerëzish nga ata pa pasaportë që ende nuk kanë aplikuar për shkak se nuk u është dhënë mundësia ta bëjnë këtë gjë. Dhe për shkak se qeveria e ndërtoi procesin si një proces spontan, pa plan dhe pa dyshim, edhe si një proces nga ku pa fillimisht përfitimin e saj në funksion të ripërtëritjes mandatit, pavarësisht standardeve dhe jo standardet pavarësisht mandatit. Shumë kush beson se ju jeni futur në të gabim në bas të madh, në basin për të larguar kryeministin Berisha, për të mbajtur përfundimisht larg ish kryetarin e Partisë Socialiste Fatos Nano dhe për të minimizuar sa më shumë për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe zotin Meta. Nësh ishte kjo arsyeja që ju nuk morët pjesë në takimin e kërkuar nga LSI-ja? Këto zgjedhje nuk janë një zgjedhje mes majtës dhe djathës në kuptimin tradicional të kësaj fjale. Këto zgjedhje janë zgjedhje mes të vjetrës dhe të res. Këto zgjedhje janë zgjedhje për të dhënë fund pushtetit të vjetrës dhe për të dhënë jetë një pushtetit të res. Këto janë zgjedhje që nuk i ndajnë njerëzit si pas vijave të parasaktuara më parë nga kryetarët e partive që 18 vjet me radhë kanë bërë të njëjtën gjë dhe as din, as duan dhe as munden të bëjnë një gjë tjetër. Këto janë zgjedhje si pas një vije të re që është qartësi e vendosur mes qytetarëve dhe politikës të vjetër politikanëve. Dhe unë jam i bindur që ne sot kemi ofertën e dur për shqiptarët e shqiptarët dhe jemi të gatshëm që së bashku me njerëzit të hapim një rrugë të re përmes një politike të re ndryshimi. Zbërëjama, zjetë janë një garë dhe pashmë në këshmërisht pyetjet të mbajnë në sen, nëse fitoni, nëse humini, nëse nuk arrini do të krijoni shumicën dhe do të duheshit të titritoheshit të votave të LSI-s. Në një situatë ka ishtë acaruar, kur LSI-ja praktikisht konsiderohet për jush pjesë politikës vjetër, sa i vështirë bëhet një bashkëpunim i tillë? Ne nuk kemi asnjë situatë të acaruar me askënd, fushata jonë është një fushatë pozitive, ajo është kthyer në një mundësi të jashtëzakonshme për njerëzit në të gjithë Shqipërinë që të mblidhen në sheshe si asnjëherë tjetër, jo për të thirrur poshtë dikush, por për të ngritur lart njëri tjetrin dhe për të ngritur nesër lart Shqipërinë. Dhe në këto mjedise të jashtëzakonshme dhe në këto sinergji të jashtëzakonshme që krijohet në sheshet e Shqipërisë, nuk preashtohet askush dhe nuk flitet për askënd në kuptimin negativ, por flitet vetëm për sfidën e madhe të ardhmes, për ditën e 28 qershorit si një moment historik dhe që si mundësi që jepet çdo njeriu të zakonshëm për të bërë pjesë një historie të jashtëzakonshme. Shqiptarët në 28 qershor kanë mundësi të bëjnë histori siç bën në vitin 1992, duke mbyllur një epokë dhe duke hapur një epokë të re. Kjo nuk është betejë e radhës mes një partie dhe një partie tjetër. As betejë e radhës mes dikujt që do të bëhet kryeminist dhe dikujt që do të qëndrojë në vendin e kryeministit, dhe kjo është arsyeja pse Partia Socialiste po gjen për ditë më shumë mbështetje dhe
pse fushara e omë për njallë për ditë më shumë entuziasm në gjithë Shqipërinë, dhe pse shqiptarët e shqiptarët e shumis do të qohen në 28 qershorë dhe do të votojnë për ndryshimin, jo thjesht për një fitore të Partisë Socialiste dhe të koalicionit tonë, por për një fitore historike në funksion një ndryshimi historik. Shqiptarët, faleminderit. Faleminderit.